përfundon java e 18 e Superligës në basketbol për meshkuj, me superndeshjen Teuta Tirana, që përfundoi me rezultatin 81-70. Teuta në basketbol për meshkuj mori një fitore të rëndësishme mbrëmjen e së shtunës në palatin e sportit Ramazan Jala. Pas kësaj ndeshje, Tiemte Detin qiten në vendin e dytë me 27 pikë, duke lënë nga pas dhe kundërshtarin kryesor për titull Tiranën. Jake Johnson Smell dhe Patrick Bacon spikatën për Teutën me nga 20 pikë, ndërsa Thomas me 15 pikë. Bacon gjithashtu regjistroi 9 rebound dhe 8 asiste. Me këtë fitore, Teuta ecën e sigurt përpara me objektivin e saj për të sjellë në durës titullin e merituar kampion.